Me rastin e 5 maj, ditës dëshmorëve në Lezhë organizuan një ceremoni përkujtimore atyre që dhan jetën për liri. Të pranishëm autoritete vendore, deputet të Partisë Socialiste, drejtues të policisë së Lezhës, familjar dëshmorësh dhe veteran, vendosën kurora me lule pranë lapidarit. Kjo ditë 5 maj u skalit edhe si dita e lirisë, ditë të cilën e përkujtojmë edhe sot dhe në çdo përvjetor, si një ditë legjendare në përkujtim të gjithë të rënve në luftën dhe për ndërtimin e vendit tuaj. Si sot 80 vjet më parë, me 5 maj 1942 u kut në mes jeta një prej eksponentëve më brillant të antifashizmit shqiptar, përfaqësuesit dinjitos të shoqërisë progresiste të kohës, intelektualit dhe udhëheqësi shpirtëror të rinisë antifashiste, njeriu model të koherencës historike që mban stafa. Përkujtojmë ato djemë dhe vajza, burra e gra shqiptar nga Lezhë dhe nga gjithë Shqipëria, të cilët dhanë jetën për qlirimin e vendit, për të ardhmen e vendit dhe nuk kursyen pra as gjakun për ditë të mira që do vishën më pas. Është absolutisht një ditë kur ne përulimi para veprës tyre, para sakrificës tyre, para idealeve tyre, para gjithë luftës nasionale shqiptare, e cila ishte një luftë të drejtë që rështoi Shqipërinë në krahun e dur, ashtu siç vazhdon ta bëjë Shqipëria, rështohet gjithmonë në krahun e dur, por është një ditë reflektimi ku ne gjithë reflektojmë, sepse askush si këta dëshmor nuk tregoi me gjakun që derdhen atë dashurinë në nivelin më superior. Është respekti për ulja e gjithë ne që jemi sot këtu, ndaj dëshmorëve të vdekur, të cilët në lulen e rinisë u bën pjesë e ushtrisë nacional shlirimtare shqiptare për liri e vendit, për lirin e familjes dhe për këto ditë që ne jetojmë. E kujtojmë sot këtë ditë dhënjes dëshmorëve të vdekur me plot emocion, siç e kujtojmë çdo vit në fakt. Në fakt, duhet ta kujtojmë çdo ditë, jo vetëm çdo vit, sepse gjaku i tyre është ai që bëri të gëzojë ky vend dhe të qallëroi jetën këtë vend. Ato dhan jetën që ne gëzojmë të festojmë. Jo vetëm ato, por edhe shumë tjerë pas tyre që kanë dhënë jetën që ky vend të ndërtohet dhe të bëhet çdo ditë e më mirë. Gjatë këtij aktiviteti u vure mungesa e përfaqësuesve të opozitës.